Përshëndetje të nderuar teleshikues. Mysafiri ynë këtë të diel është zëdhënësi i Komisionit Shtetëror Zgjedhor Admir Shabani, i cili do të na jep përgjigje më të holësishme në lidhje me gatishmërinë e KSZ-s për të organizuar zgjedhjet presidenciale të 21 prilli me theks të veçantë për problemet dhe sfidat me të cilat përballet ky komision në këto momente. Sigurisht gjatë bisedës do të fokusohem edhe tek lista ideale zgjedhore. Mirë se takohemi zotëri Shabani. Mirë se erdhët. Sa është e gatshme KSZ të organizojë zgjedhje presidenciale? Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve tani më një periudhë të gjatë përgatitet për zgjedhjet presidenciale. Keni parasysh që këto janë zgjedhje të rregullta, andaj edhe hynë në planifikimet tona si institucion. Kemi marrë të gjitha veprimet që të kemi zgjedhje sa më mirë të organizuara. Përmirësohemi çdo ditë sepse normalisht i ndjekim edhe gabimet tona cilët i kemi bërë në të kaluarën, andaj në ndihmojnë shumë gjatë përgatitjeve në vim. Keni parasysh që tani kemi më tepër kohë se i përket çështjes së organizimit, në thënë koha si faktor kryesor në këtë rast, gjithashtu shkon në favorin tonë dhe mund të themi që jemi jashtëzakonisht përgatitur për të implementuar zgjedhjet për president të shtetit. Filloi shqyrtimi publik i listës zgjedhore, sa qytetarë deri tani i kanë kontrolluar të dhënat e tyre dhe sa parashtresa ndoshta deri tani ju kanë arritur në KSZ. Shqyrtimi publik, gjithsesi kontrolli publik i listës zgjedhore tani më ka disa ditë që zhvillohet. Unë të them se fluksi i qytetarëve të interesuar për të verifikuar dhe për të kontrolluar të dhënat e tyre në listën zgjedhore është në një numër të lakmueshëm. Gjithsisht mbi 15.000 qytetarë tani kanë kontrolluar të dhënat e tyre zgjedhore nëpër njësitë rajonale dhe zyrat rajonale të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve. Këtu nuk e cek numrin e kontrolleve të dhënave të cilat bëhen në web platformën e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve apo stafat për listën zgjedhore. Deri tani kolegët tanë për teritorin e Republikës Maqedonisë gjithsesi në përzyrat rajonale dhe njësitë rajonale të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve kanë sjellur 8 vendime për plotësim të dhënave në listën zgjedhore. Ka gjithsesi 2 vendime për shirje të dhënave në listën zgjedhore. Ky është numri Këto janë numrat cilët flasin për momentin sa i takon kontrollit publik të listës zgjedhore. Edhe një herë të potencoj që këto numra janë vetëm numrat e njerëzve të cilët janë paraqitur personalisht në përzyrat rajonale dhe njësitë rajonale të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, ndërsa numri tjetër është nga vizitorët e web platformës të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve dhe ky numër është akoma më i madh. Gjatë kohës së kontrollit publik të listës zgjedhore, ka 3 momente të cilët qytetarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut mund t'i kryejnë. Dhe ato janë të deponojnë, nëse hasin në të dhënat të pa kompletuar analistën zgjedhore, kanë të drejtë të deponojnë kërkesë për plotësimin e të dhënave të tyre në listën zgjedhore. Kanë të drejtë të bëjnë kërkesë për fshirjen e të dhënave të tyre dhe korrigjim të dhënave të tyre në listën zgjedhore. Do të thënë këto janë momentet, nuk bisedohet këtu kryesisht për kundërshtesa, po bisedohet për kërkesa për përmirësim të dhënave në listë. Si duhet të duket lista ideale zgjedhore? Para se të themi se si duhet të duket lista ideale zgjedhore, kemi pa tjetër të potencojmë që lista zgjedhore është kategori e ndryshueshme. Ajo plotësohet me të dhëna të përdiqme. Në të njëjtën mund të ketë ndryshim çdo ditë. Andaj Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, qëllimin e vetë e ka që pikë së pari të ngrit besim në të dhënat që janë në listën zgjedhore. Ndërsa sa i përket gjërave ideale, ato lirisht mund të themi që gati se edhe nuk ekzistojnë, mirë po qëllimi është që të ngritet besimi sa më i madh në listën zgjedhore. Në qoftë se
ndiqet puna e KSZ-s në vitet e kaluara, po edhe tash, pikrisht në këtë drejtim fokusohet edhe komplet puna jonë. Pse mendoni tani se nuk ka nevoj për debate shtesel rreth listës zgjedhore? Debatet janë gjithmonë momente ku na ndihmojnë neve, po edhe institucioneve tjera, në çdo aspekt, debatet janë ato që ndihmojnë përmirësimin e gjërave. Ashtu dhe në rastin konkret, në komplet punën e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, edhe sa i përket listës zgjedhore, debatet janë të mirë se ardhura. Kur themi janë të mirë se ardhura, e kam pa tjetër të cek se vetë Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, në qofë se shikohet e kaluara afërt e komisionit, vetë Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, kjo përbërje ishte ajo e cila organizoi konferencë, ku pjesëmarrës përpos aktorët e vendit sa i përket ndërlidhjes punës me Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve, ishin edhe pjesëmarrës nga Komisione Shtetërore të vendeve të huaja, ku u këmbyen përvojat sa i përket listave zgjedhore, ajurnimit të listave zgjedhore, uthëheqjes së listave zgjedhore, implementimit të teknologjive në procesin zgjedhore kështu me radhë, të potencoj edhe njëherë, jo vetëm sa i përket listës zgjedhore, po komplet punës së KSZ-së si institucion, po edhe institucioneve të tjera, puna e të cilave ndërlidhet me punën e KSZ-së, u nevojiten debatet për përmirësimin e punës së vetë. Zotri Shabani, ma përmledhni me një fjali, dhe me thonë se si duhet të duket lista ideale zgjedhore? Lista ideale zgjedhore duhet të jetë atill që çdo qytetar i Republikës së Maqedonisë të ketë besim në të dhënat të cilat gjenden në atë listë. Të jap edhe një sqarim shtesë. Ne si Komision Shtetëror i Zgjedhjeve vazhdimisht përmirësohemi në këtë aspekt. Para disa viteve lista zgjedhore kishte komplet format tjetër nga ajo që është sot. Keni parasysh që tash lista zgjedhore për postë të dhënave të cilët janë të dhëna personale të qytetarve, emër mbi emër, date lindjes, dhëna adresore, tani lista zgjedhore prej dy cikleve zgjedhore më parë, posedon edhe fotografinë e votuesit. Andaj, çdo hap të ri që ndërmarim duke pas gjithmonë parasysh drejtimin kah idealiteti i listës zgjedhore, mirë po, në pikë të parë kemi ngritjen e besimit të qytetarëve të shtetit tonë në të njëjtë listë. Pse qytetarët duhet ju besojnë se keni azhuruar listën zgjedhore kur vite me radhë asnjë përbërje e KSZ-s nuk ka arritur ta bëjë në tërësi? Sepse Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve është institucion që synim të parë e ka ngritjen e besimit, synim kryesor e ka afrimin e vetë si institucion drejt të qytetarëve. Se përket listës zgjedhore, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve përpos gjërave të cilat i cekëm pak më herët, bën thirrje publike 4 herë në vit, thirrje të rregullt publike, apropo kodit zgjedhor, që qytetarët të shkojnë nëpër zyrat rajonale dhe njësitë rajonale të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve dhe t'i verifikojnë, t'i kontrollojnë, të deponojnë kërkesa, po që se ka nevojë për ndryshim të disa dhënave në listën zgjedhore. Gjithashtu, web platforma e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve sa i përket listës zgjedhore është vazhdimisht e hapur. Andaj, si hap i guximshëm i KSZ-s sa i përket kësaj mundësie të verifikimit të dhënave ishte kërkimi të dhënave në disa mënyra. Përpos kërkimit me numër AM, u dha mundësia e kërkimit me dhënat të adresës, u dha mundësia me kërkim me emër dhe mbi emër në të njëjtën listë. Andaj, bëhen shumë hapa cilët qytetarve ju apim shenjë që punojmë në
këtë drejtim. Tek e fundit është momenti i kontrollit publik të të dhënave në listën zgjedhore, jashtë asaj standardes të cilën e bëjmë në njërë kuartale, 4 herë në vit. Kjo është, nuk është momenti vetëm, por është momenti i fundit ku mund të reagohet para se lista zgjedhore të vendoset për votim në ditën e zgjedhjeve. A i zgjidh KSZ problemet me votuesit me të njëjtin adresë të banimit? Se përket çështjes adresave të votuesve në listën zgjedhore dhe pyetjes që parashtruat se a i zgjidh KSZ-ja problemet e adresave të votuesve në këto situata kur eventualisht mund të paraqiten kundërshtese e kështu me radhë, do të them që krijimi dhe ushqimi i listës zgjedhore si të atill bëhet me të dhënat të cilat Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve i merr prej institucioneve relevante sa i përket çështjes së përcaktimit të adresave. Në rastin konkret është Ministria e Punëve të Brendshme, ajo e cila i definon adresat e votuesve në dokumentat personale për identifikim. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve në vazhdimësi bashkëpunon me organet të cilët, puna e të cilave është ndërlidhur me punën e KSZ sa i përket listës zgjedhore. Tentojmë që të evitojmë të gjitha këto probleme, jemi në rrugë të mbarë, pa tjetër e kemi të them, mirë po përgjithën e kësaj pyetje do të mbaroj ashtu që do të them përsëri që lista zgjedhore është kategori e ndryshueshme. Çdo herë ka hapësirë për përmirësim, mirë po ekziston mundësia që në moment të dhënë të ketë edhe ndonjë leshim minimal. A do të thotë kjo se tani garantoni që në zgjedhjet presidenciale do të kemi listë 100% e pastruar zgjedhore, që do të thotë pa votues fiktiv? Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve do të punojë dhe punon në aspektin e ngritjes besimit, e cek përsëri. Punon dhe vepron në atë mënyrë që ju a jep mundësinë qytetarëve që të jenë vetë korrigjuesit e të dhënave të tyre personale në listën zgjedhore. Lista zgjedhore korrigjohet dhe ndërtohet bashkarisht me qytetarin. Asnjë kërkesë e qytetarëve të cilët do të reagojnë gjatë kohës së kontrollit publik të listës zgjedhore nuk do të anashkalohet. E mira e të mirës është që ka kohë derisa të mbaron kontrolli publik i listës zgjedhore, që të gjithë qytetarët e interesuar të bëjnë kontrollin e listës zgjedhore. Në momentin kur qytetarët e bëjnë kontrollin e listës zgjedhore, i shohin të dhënat e veta, mundësinë e reagimit e kanë aty, atëherë ngritet edhe besimi, po ndoshta do të na ndihmojnë që edhe ne të lavdërohemi në fund të fundit në kur do të mbaroj ky proces se nuk kemi i hasur asnjë problem sa i përket listës zgjedhore që do të vendoset ditën e zgjedhjeve. Kryetari i KSZ-s Derkovski ditë më herët tha se rreth 3000 qytetarë rrezikojnë të mbeten jashtë listës zgjedhore. Pse, cila është arsyeja për këtë gjë dhe çfarë po ndërmerrni ju në këtë drejtim? Ajo e dhënë që e dha para disa ditësh kryetari i Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve ishte e dhënë e cila u morë prej Ministrisë të Punëve të Brendshme. Ai numër ndoshta tani ka ndryshuar, do t'ju tregoj pse ka ndryshuar. Pse ekziston mundësia që ai numër, ato qytetarë deri diku më shumë më pak të mbesin jashtë listës zgjedhore. Arsyeja është kjo. Ka qytetarë të Republikës së Maqedonisë së Veriut të cilët kanë aplikuar për dokumente për identifikim personal. Dhe këtë e kanë bërë para se lista zgjedhore të vendoset në kontroll publik. Dokumentet i kanë të gatshme nga ana e Ministrisë së Punëve të Brendshme, mirë po, nuk janë paraqitur në zyrat kompetente të Ministrisë së Punëve të Brendshme që këto dokumente ti marrin prej këtij institucioni. Sipas informatave që i kemi në bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Brendshme, dokumenti personal për identifikim personal
hyn qarkullim juridik në momentin kur merret prej institucionit i cili e lëshon të njëjtin gjithsisht Ministria e Punëve të Brendshme. E tash, që a përgjigjen atë që thatë që kanë ndërmore të ju si KSZ në lidhje me këtë situatë. Duke pas parasysh qëllimin cilën e ka KSZ-ja që çdo qytetar i saj cili plotson kushtet sipas kodit zgjedhor që të jetë votues, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve pati vullnet të mirë që të dalë me preskonferencë dhe t'ju bëj apel të gjithë këtyre qytetarëve të shkojnë nëpër zyrat kompetente të Ministrisë së Punëve të Brendshme, t'i marrin këto dokumente dhe në momentin e marrjes ato me automatizëm do të hynë në të dhënat e Ministrisë së Punëve të Brendshme që do të jenë pjesë e listës zgjedhore. Mirë po, ekziston mundësia që apelion të mos ketë prekur në një prej e këtyre qytetarëve. Atëherë çka ndodhë më tutje? Është pikrisht ky afat i kontrollit publik. Këto njerëz nuk do të jenë pjesë e listës zgjedhore që vendoset në kontroll publik. Mirë po, kanë mundësi që të paraqiten në ndonjë prej zyrave rajonale dhe njësive rajonale të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve me dokumentin e ngritur tashmë të marrur prej Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe të kërkojnë të deponojnë kërkesë për regjistrim në listën zgjedhore. I ndërmorëm të gjitha hapat duke pasur vullnetin e mirë që çdo qytetar të jetë pjesë e listës zgjedhore. Kjo është ajo që ne e ndërmorëm, sa i përket këtyre ati numri që prapë do të cekë, ndoshta nuk është 3.000, ndoshta ndërko dikush ka marrë dokumentin në për identifikim personal, bisedohet për periudhën para se të vendoset lista zgjedhore në shqyrtim publik, gjithsisht para se të bëhet shpallja e zgjedhjeve për kryetar të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Zotri Shërbani, çfarë ngatrua diçka me demante, me mediat në lidhje me emrin e vendit në fletë votim? Tani a organizoni zgjedhje presidenciale në Republikën e Maqedonisë së Veriut apo në Republikën e Maqedonisë? Ishte një situatë e cila pasoj si rjedhoj e një deklarate të keq interpretuar nga ana e medjave dhe keq përcjellur nga ana e disa medjave sa i takon deklaratës kryetarit të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve zotrit Derkovskit, duke pasur parasysh vendimin për shpalljen e zgjedhjeve presidenciale të cilën e solli kryetari i kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Në momentin kur u soll ky vendim, ishte moment para se të ndodhin ndryshimet kushtetuese. Ne patëm mundësinë dhe u sqaruam me mediat sa i përket kësaj çështje, ndërsa Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve do të realizojë zgjedhje për kryetar të Republikës së Maqedonisë së Veriut, do të thonë do të respektoj të gjithë normat kushtetuese dhe ligjore të cilët janë në fuqi për moment. Tania, do të qëndroj ose jo emri i ri vendit në fletë votim? Çështja e të dhënave cilët do të qëndrojnë në vend votim është pak si herët që ti potencojmë sepse momenti të dhënave cilët do të vendosen në vend votim varet nga disa momente kyçe dhe ajo është momenti i paraqitjes listave të kandidatëve, zgjedhja e kompanisë për printimin e materialeve zgjedhore dhe shumë faktorë të tjerë. Mirë po, si do që të jetë, si do që të duket fletë votimi, do të vi momenti i caktuar dhe media do të informohen në ko. Zotri Shabani, diri kur zgjat afati për mbledhjen e nënshkrimjeve për kandidatet e pavarur dhe a kanë arritur ndoshta kandidaturat e para në KSZ? Afati për mbledhje të nënshkrimjeve për kandidat për president të shtetit zgjat deri më datë 9 mars, për momentin deri te Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve nuk kanë arritur kandidatura të ndonjë personi i cili
dëshiron të bëhet kandidat. Ka kohë ende, në teren mledhen në shkrimi për disa parashtrues të listës kandidatit për president. Edhe njerë të cekë, kjo afat mbaron më datë 9 mars. Ka filluar në momentin e kontrolit publik të listës zgjedhore, do zgjas deri më 9 mars. A i keni kompletuar organet zgjedhore dhe deri ku jeni me formimin e ekipeve për trajnime që keni parashikuar për këtë cikël zgjedhor? Deri te Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve nga organet zgjedhore, gjithsesi të komisionet komunale të zgjedhjeve, vinë kërkesa sa i përket kompletimit të organeve zgjedhore, gjithsesi të antarëve të komisioneve komunale të zgjedhjeve, të cilat për arsye të ndryshme kërkojnë largim ose pushim nga funksioni i antarit të komisioneve komunale zgjedhore. Tu të them që ka disa aspekte kur një antar i organit zgjedhor mund të kërkoj largimin e prej pozicionit, të më thënë shkaqe shëndetësore, shkaqe familjare, dhe rastet kur në organit zgjedhor ka personat cilat në ndërko janë të emëruar nga ana e qeverisë ose parlamentit ndonjë funksion, ose janë të pensionuar. Këto kërkesa vazhdimisht i kontrollojmë, do të bëjmë selektimin, gjithsesi kompletimin e këtyre organeve, do të thonë në vazhdimsi do të zgjidhen këto çështje, më vonë do të kompletohen edhe këshillat zgjedhor sa i përket pjesës nominimit të antarëve të këshillave zgjedhore nga ana e katër partive politike. Deri ku është afati i fundit që partitë politike do të duhet të propozojnë antarët e tyre për në këshillat zgjedhore? Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve do t'ju kërkoj partive politike në afatin e parapar në kalendarin për aktivitetet për realizimin e zgjedhjeve, mirë po këtu keni parasysh që është drejtë ekskluzive partive politike që edhe në ndërko të bëjnë ndonjë ndryshim të kandidatëve. Nuk do të mbahemi këtu ekskluzivisht për afate, sepse tek e fundit na intereson kompletimi i organeve zgjedhore deri në atë masa që çdo pjesë, çdo funksion organ zgjedhor, kur kemi fjalën këtu për partitë politike, kam parasysh edhe pozicionet e tyre në këshillat zgjedhor, patjetër e kam të potencoj. Edhe ky operacion, gjithsesi ky aktivitet do të kryhet në kom nga ne Komisioni Shtetëror të Zgjedhjeve. Është çështje jashtëzakonisht teknike, çështje të cilën në Komisioni Shtetëror të Zgjedhjeve ka tani më ka përvojë të jashtëzakonshme në këtë aspekt, kështu që besoj që bile para afatit të parapar në bazë të kalendarit për aktivitete do të realizohet ky aktivitet. Çfarë risi keni parashikuar për këto zgjedhje për të eliminuar mundësinë që dikush të bëj korrigjimin dhe ndryshimin e procesit verbaleve derisa të njëjtat mbrinë në komisionet komunale? Atëherë nuk është qëllimi i ndryshimit të cilët Komisioni Shtetëror të Zgjedhjeve ka parapar kësaj herë, qëllim parsor nuk e ka ndryshimin e të dhënave të cilat do të vendosen në procesin verbal. Qëllim bazik, qëllim kryesor e ka transferimin e të dhënave, gjithsesi të rezultateve, sa më të shpejt deri te Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve. Atëherë shikuar këtu dënin risi tjetër? Cila është risia në këtë rast? Pas në shkrimit të proces verbalit nr. 16, proces verbalit për sumim dhe verifikim të rezultateve në këshillin zgjedhor, tani jepet e drejt dhe obligim kryetarit të këshillit zgjedhor që të fotografoj proces verbalin komplet të plotësuar dhe të nënshkruar nga antarët e këshillit zgjedhor, nga antarët tjere të këshillit zgjedhor dhe të njëjtin, duke përdorur aplikacionet Viber ose një aplikacion tjetër, ta dërgojnë serverët gjithsisht në sistemin e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, në numrat e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, që do të hapen apostafat për
veprim intern të organit zgjedhor më të ulët deri te organi zgjedhor më i lartë, konkretisht Komisioni Shtetëror të Zgjedhjeve, kështu që do të kemi rezultate shumë më të shpejta, rezultate preliminare, të cilat më vonë këto rezultate do të konfirmohen nga varianta tjetër e sumimit dhe marrjes rezultateve, domethënë nga varianta e elektronike me sistemin të cilet në tashmë është tradite Komisioni Shtetëror sa i përket transfertës së rezultateve. Gjërave tjera cilet i cekëm risi e Komisioni Shtetëror të Zgjedhjeve kësaj radhe është edhe formimi i ekipeve të zgjeruara për trajnime me njerës të cilet janë të nominuar prej komisioneve komunale të zgjedhjeve, si dhe me njerës të cilet aplikuan gjithsishtu përgjigjen thirrjes së Komisioni Shtetëror të Zgjedhjeve për angazhim të bashkëpunëtorëve të ekipit të trajnimeve të KSZ-së. Këto njerës tani më dy javë të premten mbaroi trajnimi i dytë i ekipeve, mbajtëm trajnime për trajnues duke u fokusuar kryesisht në problematikën zgjedhore. Këto trajnues tani më janë trajnues të certifikuar të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve dhe këto trajnues do të bashkëpunojnë me KSZ-n sa i përket trajnimit të komisioneve komunale zgjedhore, mirë po, tani Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve do të zbres një shkallë më poshtë në teren dhe do të trajnoj edhe komisionet në gjithësisht këshillat zgjedhor, me çka ato do të fitojnë trajnim të unifikuar, trajnim adekuat, me qëllim të vetëm që t'i eliminojmë të gjitha mungesit që diku janë paraqitur sa e përket punës së këshillave zgjedhore. Bëjmë gjithçka që të mundemi të eliminojmë edhe paregullsinë më të vogël të mundshme. Zotri Shabani, ku do të votoj diaspora dhe deri në cilën datë duhet të paraqitet diaspora për të votuar në zgjedhjet presidenciale? Afati për paraqitjen e votuesve të cilët jetojnë jashtë vendit dhe cilët dëshirojnë të votojnë në përfaqësit diplomatike konsulare të Republikës së Maqedonisë së Veriut, mbaron me mbarimin e kontrollit publik të listës zgjedhore dhe ky afat është me 14 mars. Do të thonë deri me 14 mars, personat cilët duan të votojnë jashtë do të duhet të deponojnë kërkesë dhe do të votojnë në përfaqësi diplomatike konsulare të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Për çfarë ka nevojë KSZ në këto momente? Jo në këto momente, por gjithmonë ka nevojë për bashkëpunim të mirë ndër institucional, ka nevojë për qytetarët, ka nevojë për mediat, sepse KSZ-ja funksionon duke ngritur besimin e qytetarëve, duke krijuar shok në institucione dhe në media. KSZ-ja si e vetme nuk mund të funksionoj as pak pa pasur edhe ndihmën adekuate nga ana e qytetarëve, nga ana e qeverisë, nga ana e mediave dhe nga ana e institucioneve, puna e cileve është ngushtë e lidhur me punën e KSZ-s. KSZ-ja është institucion inkluziv dhe në punën e vetë tenton që të inkuadroj sa më tepër palë. Tek e fundit është ajo që thot gjithmonë bashkimi bën fuqinë dhe kështu edhe ne të veprojmë. Zotri Shabani, sa KSZ është e gatshme të implementojë nenin 15 të ligjit për përdorimin e gjuhëve në këto zgjedhje presidenciale? Është një fakt shumë interesant sa i përket punës KSZ-s rreth implementimit të gjuhës shqipe. KSZ-ja ndoshta është ndër organet e rralla të cilët gjuhën shqipe kanë përdorur dhe kanë implementuar që prej para sjelljes së këtij ligji. Ky ligj vetëm që na jep mundësi shtesë, nuk do të them, po
na verifikon punën dhe vizionin e mirë të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve që ka pas që prej kohësh. Keni parasysh që Komisioni Shtetëror të Zgjedhjeve materialin që e bën për punën e komisioneve komunale të zgjedhjeve bën material ne bën në dy gjuhë, në gjuhë maqedone dhe në gjuhë shqipe. Respektojmë edhe përkatësit tjera etnike, bëjmë materiale në gjuhën turke, në gjuhën rome, në gjuhën serbe. Ky ligj vetëm se e konfirmoj edhe njëherë atë që Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve ka bërë që prekohesh. Andaj, nuk të kemi as pak pengesa sepse kemi traditë se e përket implementimit të tradita do të na ndihmoj që ta implementojmë këtë ligj. Nuk të kemi problem, beson. Zotër Shabani, faleminderit që ishit pjesë e intervistës javore në TVM2. Ishte e kënaqësi që t'ju kemi në KSZ. Të nderuar teleshikues, faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme. We'll be right back.